Lufta në mes Ukrainës dhe Rusis soli edhe një rikujtim të një lufte e cila ndodhi më shumë se 2 dekada më herët. Për ata të cilët e përjetuan luftën e Kosovës, gjithçka duket e freskët, sikur të kishte ndodhur sot. Por postimet e fotografive të nënave ukrainase me disa shënime të numrave të telefonit në trupat e fëmijëve të tyre solli edhe një rikujtim tjetër tek shoqëria jonë apo tek një familje. Dikur kështu bënte edhe një zonjë, në fëmijët e tyre shënonte numra telefonit. Shumë më kujtoj dhe shumë ma rikthej atë ku, thot që shumë më dhime në aj pupull, se më duket jina në qatë kuhën kërë në honë. Shumë me thmit vogël, me diska tiper, po më bo qitash para kretë butës, sytë butës, më dhejtë gjoku diska po më duket. Kesh, Kosova u kone e vogel, s'ka pos njëm qa shpikër kuj, qa kan mujt i shka, ama ta spre, s'pëm duket, ashtu është me moder gjoko, e mos me reagu kërkosh, mos me hi, ndërhy kërkosh, për atu nona, për ata thmi, për ata ushtor, po edhe këta ushtor të Rusisë, këta janë të nona, boba, pse më bokja. Kom përjetu, jena kom për këllit strakturit, të shku, e kom posë numërin e kunatit, që mas shumë të ajna kam bështete, qatë shprese kom posë të në për thmit mje për kunatin që falenderoj shumë, e nëse harroj kur, dhe i dest, hi në drosa, në njime në ti si harroj kur, i shola zuti, i një manatina. Edhe e kom qkru numërin e tina për shkak që me dorë thmija dika mu të shkip, me thirë mi gjene vetë me i mora i thmijë e mi. Se të në thmijë, në sa thmijë ka qenë në shënume numërat e të? 6 thmijë. Në 6 thmijë një kom posë, jena dorë në malë. Ato 5 anuci në ahinë një hemë Brezhnicë, ato janë nëse në mëna gju shku në Dumnicë atje të Merneske kena në eqë ato, edhe ato janë nesën me gjume, me na edhe pe atu shi të ekom. Edhe sa më isha, jo thesha thmive, që kepë në përmallë, thesha bile krejtës më në mytë për herë, me pështu bile dikosh. Ta në pe atu shi, jena do në Ljëpsh, pe Ljupqit, jena njësë për Shqipni. Ato në e kanë do burë, edhe jena njësë për Shqipni, jena shku, kur e nga dollë në Milëshev, kjo uta që është më këthy për Milësheve, për Prishtinë, 3 autobuse e nërë dhe kanë morë 3, që e në do. Edhe e nga shku në tonë, na e nga hi për Milëshev, e nga dollë në Nërlovec, e nga njësë për Shqipni. Ata i këna lonë në borgë. Gjithë kohës pas kanë qelë me ty, pas ka pas nevoj me thejë fazën... Jo, tani, po, tani bas durve thmive, se mo tani janë njësëm edhe që lam këta kohë shumë mërzitëm, diçka për shtiper. Po, aja u konë që 23 vjetë, a mas, 23 vjetë të ashtë me ndu, që kjo me Ukrajinën, shumë po më vjetë gjëna, shumë po më vjetë gjëna për ati puplit. Për do njetën që dikur ishte e vogël, ngjarja e luftës është e freskët, madje kujton shënime. 6 vjet i kom pas luft, po, u ka kujtu si kom pa, edhe kena përgësu gjithëherë nanën për inteligencën që shka e ka shfaqë, së dëshë nështë ta shumë a letë mi gjithë, se për mes rritëve sociale dhe gjithë kanë telefona, po atëherë vetë mja shpresë, dritare shpresës ka qenë agja në Zvicër, atë numër e kena ditë, atë numër në ka shkru gjithë kone për drogë. Tesha të bardha, që nëse shpërndaheme edhe nuk jemi gjithë bashkë, bile dikosh, dhe ke thuni, thërne qitë numër, kërë dhe që mundet me në ndihmu, masa nej, nëse ndodhë i shka me e keqja. Edhe më rikëthime një herë kër i pashë që i kanë shkrujt nanat,
domethënë. E përjetova shumë aranë, se tash i nani jam edhe vetë. Pysha ato nana treja, është për dhimbtë. Se pa nevojë nështë ta. Qështë politike e lajme në jam, po ka anë e njërzore për shumë allo shumë erantë. Atë numër telefonin për përse që kur nuk e harë? Kur nuk e harë, dhe agja fatmirësisht është njëjtën adresë në Sangallë, Zvicër. Është numëri shpisë. Edhe, jo se harroj ma se herë, e dim gjithë. Kur t'ja nisëm shpi me thonë, edhe janë nisën krejt për një herë e thonë.